Mirëdita, zotni. Mirëdita. Dokumentat, ju lutem. Dokumentat? Dokumenta nuk kam. Si s'ke? Ku po jeton ti be jaran? Una, në Kosovë të lirë. Po ti, zotri polic, ku po jeton bre ti? Edhe unë në Kosovë. Mos më ta marrë menja, po shra zotin. S'ta merr menja? Pse s'ta merr menja, zotni? Me jetu në Kosovë. E mos me e ditë që gjysa e Kosovës nuk ka dokumenta, mu kja pa m'doket edhe mu halife. E pse s'paskan dokumenta gjysma e Kosovës, zotni? Pse? Pa ja u ka hongër lopa bre zotri polic. Të ne edhe i ka hongër gjysën slopa, të ne janë mbet pa to. Nëse ja u ka hongër slopa, pse nuk pi nxirrni dokumentat e reja, dokumentat e UNMIK-ut? Po çfarë dokumenta o polic? Po i veç unë Allah hile 30 herë jam konë me lip dokumentat, po le që si ko marrë dokumentat, po atë nuk dishën që se kam emrin, as mbi emrin, as farë bakraci bre. Jam konë bile tek ta t'hujt, tek ta UNMIK-ut. E si do mos ta t'UNMIK-ut të Afrikës, po i pasha zotin veç që kishin dhonë në televizion një farë reklame që kishin kanë më në dhonë dokumentat. Po çfarë dokumenta, çfarë bakraci, pasha të madhin zot, bile lidhje nuk kanë as kur me sa që s'po mi marrë. I japin, i japin. Jo, ata na japin dikur kur të bojnë me shku, se punën e 3 ditëve këta po e zgatshin për 3 vjet. Mirë, zotni, po patent shoferin, a ke? Pse ja keni nisë me dhonë patentat shoferave, a? Jo, mëre, çfarë? Po ku po jepshin patentat shoferave, bre? Me sa dim ne, kërkun. E ku me morë, po? Ku me marrë? Gjindu mëre dyqysh, se nëse nuk e ke patentin e shoferit, duhet me të dënu shumë. Ligji thot me të dënu 5.000 marka, ose me ta marrë veturën. Jo, ka dal njëherë, ka dal. E ka më një farë patenti veç, mos ma përmen bre ligjin. Ligji hup mati, ja që hup, ma këna haru kret, bile që urna. Mos është falco. Ku e ke marrë këtë patent? Po çfarë falci marrë, po findak i ri, as peshe ha? O këto këm pas blet të pulagjit. Aty te që po punojnë me këta shvercerat me policin. Allah hile që aty e këm ble. Po pasha zotin, bile vetë jam konë aty. Qysh? Shvercerat e lidhur me polici? Pa qysh të po thojnë, këta policia ndërkombëtare nuk po japin patenta, që mujt mu lidh atin me këta shvercerat që me zhit në zezë. Po të më thonë patenta në zezë me zhit. A une, pasha zotin, polic në të bardhë e këm ble. Gënjeshtër! Gënjeshtër e kulluar! Propagandë e UNMIK-ut! Po çfarë UNMIK-u bre? Po këta të UNMIK-ut po thënë që kanë me punu me një farë ligji. Si Allah hile, as ata nuk po din çfarë ligji është, ai kona është, vallahi po. Dil nga vetura, zotni, mos baj këtu ligjërata. Unë a? Ti. U thash mas pjethu që tërkujnë, vallahi, ja. Veti 40 ka herë jam kur jam nervoz, pa sot jam mirë. Mirë jam, se që edhe rri ka ditë unë, po pasha zotin vend. Ai ke pajisjet e nevojshme? I kam. Jelekun, trekonshin, zinxhirët, tregoj. Jelekun edhe zinxhirët i kam me veti, trekonshin e kam lënë në gepek, që? Unë më më kallzu, ky o zinxhiri. Pse e ke lidhur zinxhirin rreth qafe? Pa pe vjedhën, bra fëmija, pe vjedhën, të në edhe ishin tri ishin, por ishin mirë që lara lara. Pse? Ma mirë më ne tonë se aty mrena. Edhe jeleku që peshe ti. Batanien e ke? Qepën a? Po. Po i pasha të madhin zot, qatë qepën, që 20 vjet u e moj me veti, që 20 vjet e kam. Po, vallahi, apo don, më ta kallzua ja? Po, duhet. Rri që ty s'tash, unë edhe nxeri. Nxere, nxere. Jo! Jo që? A do të shmidohe? Ja. Çka thet ligji? Unë edhe unë kom qef, se e respektoj ligjin. Zotri polica, a mund është ti mu këthy në atonë se kjo policia e lypi qepën? Më nëse mund është, hajde motër, hajde këqyre. Po, vallahi, që është ka thonë? Unë kam marak me respektuar ligjin, kam marak, që? Që ku është? Çka? Po ti vetë ma lypa, unë s'ta lypa. Se pasha ligjin e ju ndërkombëtar po, se që ku është, që qepja jam është, dy fishe kom bu, që ku jam, që peshe vetë, që kjo jam është, qa duhesh me bo ti e ti vetë?